Bardhi tregon për marrëdhënien me Jetmirin pas largimit nga Big Brother VIP Albania 3. Bardhi ishte I ftuar ditën e sotme në Fan Club, emisioni dedikuar banorëve që kanë qenë pjesë Big Brother, por edhe ngjarjeve që ndodhin brenda këtij spektakli. Ai ka treguar me shumë detaje rreth gjendjes shëndetësore të nënës së tij, si dhe ka thënë se ajo ka qenë në sëmurë me tension. Por ajo që është tema më interesante e këtyre ditëve ishte pikërisht raporti me menaxherin e tij Jetmirin, pasi ai ka pasur akseset edhe në rrjetet e tij sociale. Lidhur me profilin e Instagramit, ai ka shpjeguar se ditën e sotme do të hapet një llogari të re, pasi të vjetrën nuk e zotëron. Bardhi, nëna është mirë, ka qenë në sëmurë me tension, jo me tumor. Sara e ka vizituar. Në fund të ditës mua më intereson familja. Në spital ka qenë, por nuk ka fjetur 24 orë aty. Keq menaxhimi situatës kur unë isha brenda ishte arsyeja se Sara ishte revoltuar. Kishte parë disa story dhe fotot me mua që janë pshirë. Unë me Jetmirin nuk kam biseduar që nga dita e nesërme pasi dolën nga Big Brother VIP Albania 3. Jam shumë mirënjohës për atë që ka bërë për karrierën time. Ingji, pse ti nuk e akses në Instagramin tënd? Bardhi, sot hapet Instagram I ri dhe do hidhet në story. Ingji, foton me mamin tënd në spital kush e ka postuar? Bardhi, foton e ka postuar Jetmiri, por e ka bërë motra ime.